As Travel Club! Ndodhet këtu për t'ju dhuruar bileta udhëtimi. Bashkohen më të mirët! Jo pak një bilet avioni! Sot ju vjen një dhuratë nga As Travel Club, e cila është një kompani prestigjioze që ofron udhëtime në të gjithë botën. Ku do ta shikoj këtë intervistë unë tani? Kjo është një intervistë që jepet në mediat online në Albana Osmani Produksion. Ta gëzoni dhe pushime të mbara. Bye. Një bilet, për shembull, ti bësh follow në Instagram asaj faqes agjencisë turistike. Po kam ujtë në natë ke një minutë. Hapi, hapi telefon. Sa ta bëj njëri, do t'ja bëjmë të gjithë. Po, Jo, s'kam kërkon biletë. no mirë, s'ka problem, Një pritë. telefon e ke ti, si punë një. Po, Ti bi follow në Instagram dhe ju bëj pjesë e kësaj bilete. Faleminderit, gjithë të mira, ditë mbarë. sa lofshit mirë, respekte. Ciao. Pa, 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 sa e bukur. Faleminderit. Përshëndetje. Ku mendoni ju se do i kaloni pushimet këtë verë? Valla, nuk e di, nuk më bën ndonjë plan. Jeni nga Kosova më që të Nga Kosova, Oh, nga Kosova. Nga cili vend i Kosovës? nga Peja. Oh, nga Peja. Mirë se ke ardhur në Shqipëri. Faleminderit. Shumë. Të pëlqen të udhëtosh jashtë shtetit? Po, më pëlqen. Ke ndonjë vend preferuar? Jo, për momentin s'kam ndonjë vend preferuar. Të pëlqen të bësh shpesh pushime? Po, Do na thuash ndonjë gjë interesante nga pushimet e verës, ndonjë gjë pikante që ka ndodhur. Mami juaj është? po, mami. Okej. Nëse do të thuash ndonjë gjë interesante pa dëgjuar mami, mund ta thuash. Jo, po, nuk ka ndodhur ndonjë sen. Atëherë, unë kam një dhuratë për ty, në bashkëpunim me As Travel. Ju jep mundësinë që të udhëtoni në se- në cilin vend të botës dëshironi ju, vetëm me anë të një follow të faqes As Travel Club në Instagram edhe të marrjes së kësaj bilete. Unë jam pjesë e Albana Osmani Production. Nëse mundesh që t'i bësh live follow në këtë moment faqes As Travel, të lutem? Je shumë e sjellshme. Në Instagram, apo? Po, në Instagram. Shëpat? Po, të ndihmoj unë. Okej. Është As Travel. Jej, është e para, shumë kollaj për të gjetur. Urdhëroni biletën. Faleminderit. Uroj që të kënaqeni pafund edhe të keni foto sa më të bukura. Catch a flight, not feelings. Vazhdojmë. Unë jam pjesë e Albana Osmani Production dhe kam një dhuratë për ty. Je kurioz ta dish se çfarë është? Patjetër. Po në fillim do të të pyes, je më shumë me këtë shprehjen catch a flight, not.